Gjatë ditës së djeshme ju dha lambëmira e fundit Haxhi Thaqit nga buroja e Skënderajt, ku pra pikërisht një ditë pas është hapur edhe e pamja nga familja Thaqi, e që nga orët e hershme të mëngjesit janë duke pritur njerëz, me qindra njerëz, le të themi, që kanë ardhur për t'i ngushëlluar dhe me një farforme për t'i nderuar familjen e madhe Thaqi. Sado që ende është si një lloj teme që ish presidenti i Kosovës Thaqi nuk u lejua dhe ju mohua nga gjykata speciale që të merrte pjesë në varrimin e prindrit të tij. Qytetarët me një farforme po mundohen që t'i ngushëllojnë ani pse familja e zotit Thaqi e ndjejnë po ashtu edhe mungesën e tashmë të dy burrave, njëri që nuk është më në këtë botë dhe tjetri që është duke u gjykuar sipas tyre padrejtësisht në Hag. Çka vlen të theksohet që deri më tani kanë marrur pjesë shumë krerë të partive politike dhe tani në këto momente që po flasim i pranishëm ishte edhe i pari, le të themi, i pozitës që gjatë ditës së djeshme nuk ka qenë askush, mirë po Glauk Konjuca ishte në këto momente për t'i ngushtuar familjen Thaqi. Siç edhe po mund të shihet, nga minuti në minut ka njerëz të vazhdueshëm të cilët kanë ardhur për ta ngushëlluar familjen Thaqi për humbjen e kryefamiljarit Haxhi Thaqi. Pacin Haxhi të gjithë e kemi njohur si një patriot të madh dhe një plak të urtë, i cili e ka frymzuar shumë thellë me patriotizëm edhe familjen e vet, edhe farefisin, edhe këtë pjesë të Drenicës. Mbi të gjitha e ka frymzuar me patriotizmin më të shëndosh djalin e tij Hashim Thaqin, i cili ishte president i Republikës Kosovës, por edhe njëri prej bartësve më të rëndësishëm të shumë proceseve në për cilat kemi kaluar. Edhe gjatë viteve 90 pe lëvizjes studentore, pastaj në krye të ushtrisë shqiptare të Kosovës, bashkë me bashkëveprimtarët e tij, të cilët po e mbrojnë kauzën tash edhe në Hag, me Bacin Jakub, me Recep Selimin, me kryetarin Kadri Veseli, kanë qenë në krye të ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila fal luftës të lavdishme në Asolli edhe lirim, por pastaj edhe në shpallje të pavarësisë, edhe në gjitha proceset më të rëndësishme të Republikës Kosovës. Kjo nuk do të ndodhte padyshim pa inspirimin dhe pa frymëzimin që e kemi prej prindve tonë, ashtu siç presidenti Thaqi e ka pas padyshim prej Bacit Haxhi. Unë e kujtoj zot Haxhi si një burr, tamam burr Drenice, burr i cili ka qenë babai i herojit gjallë, po kur s'ki pas rast ta dëgjoj që ai ka shfrytzuar fakt apo eksponu dikun, ka qenë shumë modest, po shumë krenar për djalin e tij, për djemtë e tina, që janë vot zot e Kosovës, që Hashimi ka qenë vërtet i vlefshëm, jo vetëm për familje, por për Kosovën, për kombin. Vjen keq që plosu dëshira e fundit, Bacit Haxhi, që ta shoh Hashimin e lirë, bashkë me djemë tjerë, brenda familjes. Është mungesë të theksuar e sensit humanitar, domethënë situaci vërtet zi që shfaqje duhesh me konë, si mos me leju që të vinë varrin të prindit vet. Ndërkohë që të gjithë këta njerëz që vinë dhe nderojnë familjen Thaqi tashmë pas humbjes së zotit Haxhi Thaqi, dikush ishte ai që i qëndroi ndoshta me vite, me dekada të tëra pranë edhe zotit Haxhi, mirë po edhe në të gjitha mandatet, qoftë si kryeministër, mirë po edhe së fundmi edhe si president, ish presidenti Hashim Thaqi është Smail Sylla, që brenda këtu unë kam një kënaqësi shumë të madhe që me realizu një intervistë shumë të shkurtër, sepse në fakt më ndjemi nderuar më të intervistu ty, i nderuar. Edhe unë ndjemi nderuar përballë televizionit tuaj. Po dëgjoj, kjo është padrejtia më e madhe që është bërë kombit shqiptar, domethënë në nivel kombëtar, sepse faktikisht pushtetasit themelor, njërin që shpalli pavarësinë e Kosovës, njërin më pro-perëndimor, më pro-western, njërin më vlera më të një demokracie të mirëfillt,
bashkëpunëtorin më të ngushtë të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të frymës evropiane perëndimore, faktikisht sot në kohën kur zhvillohen luftimet në gaz në Ukrainë, sot kur bota është në një mënyrë reformim të ri ndërkombëtar, sot të mbahet është në thashë në një burg. Për herë të fundit e kam takuar në spitalin në klinikën e infektivës. Dhe ishte në gjendje të keqe shëndetësore dhe kishte probleme frymëmarrje. Edhe unë e kam thënë kështu, Baca Haxhi, sa herë të merresh frymë, dije që duhet me marrë frymë se djalit ka më kthy në vitin 2025 dhe viti 2025 është vit i Hashim Thaqit. Çka të pajke? Beso, ja kam përsërit këta disa herë, duke u përpjekur domethënë që të fus energji dhe të fus jetë në atë organizëm të lodhur. Baca Haxhi, viti 2025 është viti i Hashim Thaqit, do merr frymë shlirë derisa ai vjen edhe ai ka me ardhur. Simpatia që ka ekzistuar për Haxhi Thaqin është pa pikërisht këtë ditë, dje me një pjesëmarrje masive të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës në ceremoninë e varrimit të tij dhe sot rreshtat që asnjëherë nuk janë dalë nga mëngjesi që vinë për të ngushëlluar familjen e presidentit Thaqi. Po sigurisht këta njerëz që vinë për respektin e madh edhe që e kanë për familjen Thaqi, për kontributin që e ka dhënë për lirinë edhe pavarësinë e këtij vendi. Baca Haxhi Thaqi, i cili i ndjeri tashmë, do thonë kontributi i tij është që i ka dhënë shumica e familjes tij kanë qenë në luftën për lirinë edhe pavarësinë e Kosovës, gjithashtu edhe kontributi më i madh i tij është që edhe vendit një pris të luftës qëllimtare edhe një pris të paqes ose lider të paqes. Gjithë që në vizitojnë, në ngushëllojnë, falenderoj edhe mediat, edhe gjitha partitë politike, gjithë deputet kanë qenë, institucionet kanë qenë institucione, që ishte mungesa është e madhe, mas pari është mungesa për prindin, dhe i bje madhe është si është tashimi, se ky prindi joni në ka frymëzu, në ka rrit, në ka shkollu, të gjitha në ka thonë. E tash momentet e fundit, pas lufte, pas lirimi, mos me mujtë frymën e fundit me dhonë pa djalin, që besoj, nështë mos me qenë modest, këtë rast është djeri i madhë, po për prindin e gjithit të mëdhej, dhimbje madhe është parashimit. është dhimbje madhe pa shumë të arshimit. E pamja në familjen Thaqi për Haxhi Thaqin do të zgjatë 3 ditë që nga sot duke llogaritur dita e sotme e deri të premten pas dite.